Në vazhdim të takimeve sensibilizuese mbi masat që duhet të merren për parandalimin e vatrave të zjarrit, inspektorati pranë repartit zjarfikës Gjirokastër është ndalur veç institucioneve shtetërore edhe në ato private. Ditën e sotme, ata janë ndalur në pikat e karburantave ku kanë dhënë udhëzimet e nevojshme. Tani krahas institucioneve shtetërore ne vazhdojmë kontrollin edhe në bizneset private si në karburante, në furrat e bukës, në institucione të tjera, në piceri dhe gjëra të tjera të cilat kanë materiale të djegshme dhe përbëjnë rrezik zjarri. Ne sot jemi në këtë karburant këtu te Kura e Lumit. Kontrolluam fillimisht për masat që kishte marrë karburanti dhe masat na u dukën të mira, domethënë është i kompletuar me fikse zjarri dhe me sisteme kundra fikjes së zjarrit. U bëm dhe një trajnim punojësve, domethënë shitësave që ka pronari këtu në karburant. Çdo gjë ishte në rregull dhe kështu do vazhdojmë me trajnimet në institucionet private të tjera, domethënë si karburante dhe ato që përmenda më lart. Ata kanë gjithë dëshirën që të bashkëpunojnë me ne për realizimin e detyrës të tyre ose për fikjen e zjarrit, domethënë për marrjen e masave. Aktualisht, ky inspektorat është në fazën sensibilizuese, po në rast të vazhdimësisë së mungesave të mjeteve të kërkuara, nga çdo subjekti do të fillojë edhe marrja e masave administrative. Ne jemi në fazën jo vetëm të akteve të kontrollit dhe të konstatimeve dhe njëkohësisht ju bëjmë edhe trajnim atje ku punojësit që gjejmë dhe njëkohësisht edhe pronar dhe i sensibilizojmë, por u lëmë edhe detyra, do të thënë një afat kohe që zakonisht shkon deri tek një muaj për të marrë masat kundra zjarrit dhe pastaj do fillojnë edhe dënimet me gjop, do të thënë dënimet administrative. Gjatë ditës së sotme ky inspektorat është ndalur edhe në gjykatën e qytetit si dhe në ambientet e drejtorisë së transportit rrugor.